sa i përket rritjes së penaliteteve, zoti Malaj, a mund të jetë kjo mënyra për të luftuar informalitetin dhe a ka funksionuar kjo më parë? Është një mënyrë që ka zgjedhur qeveria të rrisim gjobat për të luftuar informalitetin? Nuk është era parë që bëhet ky debat, bile në vitin që ato rritën jashtëzakonisht shumë, shifra që shkonin miliona lek, patëm një ballafaqim deri në gjykatën kushtetuese e cila mori një vendim në mbrojtje të biznesit duke kërkuar që gjobat të ishin në nivele të arsyeshme dhe jo të tilla që mund të përcaktonin fatin e biznesit ose mund të keq përdoreshin në konkurrencën midis bizneseve. Gjobit e një biznes, qoftë edhe në mënyrë jo tërësisht ligjore, por ai dilte nga tregu dhe tregu në mes dikush tjetër. Kështu që edhe në vendet e tjera, ka një debat që masat penalizuese nuk kanë efekt. Ajo që e rrit formalizimin e ekonomisë, zbatimin e ligjeve, pagimin e detyrimeve në kohë, është një qasje më afatgjatë dhe më pozitive. Pra jo duke penalizuar, penalizohet vetëm ai që e shkel me vendi e ligjit dhe asistohet biznesi individual, biznesi vogël, biznesi mesëm që nuk kanë ekspertizë të mëshirë, si të formalizojnë biznesin e tyre. Çfarë bën qeveria atëherë nëse nuk ka efekt, nëse nuk do të ketë një efekt? Nuk e di, është një këndvështrim për cilin ne kemi debatuar dhe herë tjetër. Shpeshherë, domethënë, qeveri të ndryshme mendojnë se shqiptarët nuk e kanë kulturën e nevojshme të respektimit të shtetit dhe mendojnë se penalitetet janë më të dobishme se sa reformat strukturohet zimit e ekonomisë në mënyrë të qëndrushme. Penalitetet kanë riskun që të cilin të ardhën në periudhë afat shkurtër, por duke qenë penalitetet më dha, rrisin presion korruptive dhe mbi vetë administratën. Pra ne do të bëjmë ligje që dhe administratat dhe mosit në presionin për të korruptuar, sepse diapazon e kajtë më dhatë të gjobave, në fundit do t'jenë marrëdhënie midis ati që e kontrolon dhe gjobit biznesin dhe vetë biznesit. Dhe mund të ketë një efekt negativ në raport me atë që pritet.